Bypassi në qytetin e Shkodrës, një ndër akset më të rëndësishme të qarkullimit urban, prej kohësh po përballet me njësor dëmtimesh që po vështirësojnë ndjeshëm lëvizjen e qytetarëve dhe automjeteve. Në disa zona evidentohen dëmtime të konsiderueshme, kryesisht të barrierave mbrojtëse në ty dy anët e kësaj rruge. Parmak të përkulur ose të shkatëruar dëshmojnë për lëvizje të mjeteve me shpejtësi të lartë dhe jashtë normave të lejuara, duke bërë që kjo rrugë të kthehet në një burim potencial aksidentesh, të cilat nuk kanë munguar. Nga ana tjetër, autoritetet vendore janë në dijeni të situatës dhe kanë premtuar se do të ndërhyjnë për të rikonstruktuar segmentet më të dëmtuara. Riparimi i bypassit është thelbësor jo vetëm për lehtësimin e qarkullimit në qytet, por edhe për përmirësimin e imazhit urban të Shkodrës, që çdo ditë pret një numër të konsiderueshëm vizitorësh dhe turistësh. Në pritje të ndërhyrjes, qytetarët apelojnë që puna të nisë sa më shpejt për të shmangur dëmtime të mëtejshme dhe për të rikthyer sigurinë në një nga rrugët kryesore të Shkodrës. Bypassi i Shkodrës, me gjatësi afro 5 km, i pajisur me korsi të veçanta për këmbësor dhe bicikleta, po frekuentohet gjithnjë më shumë nga banorët, sidomos në orët e pasdites, duke bërë edhe më urgjente ndërhyrjen për të garantuar sigurinë e përdoruesve të tij.